po procedohet me kontrollet për pasagerët që hynë në vendin tonë? Po, përsa i përket kontrollën pikën kufitare të KKV-s, për disa ditë që janë ngritur shërbimet 24 orë që funksionojnë në këtë pikë, duke marrë të gjitha masat në të gjitha automjetet që hynë në pikën kufitare të KKV-s, kryesisht më së shumti në autobuzet të cilët vijnë nga Athina drejt vendit tonë. Aktualisht pikën kufitare të KKV-s është ngritur dhe një qendër, në çopse do të kemi raste të dyshuara të personave që mund të kenë probleme të temperaturës ose që dyshojnë nga mjekët për ndonjë virus të mundshëm, qoftë me koronavirus apo dhe viruset të tjera. Aktualisht vijon puna normalisht. Kemi mjek të instaluar në pikën kufitare të KKV-s, tashmë kanë vijuar dhe me flet palosje duke informuar të gjithë qytetarët se si të procedojnë me veten e tyre, si me larjen e duare, por dhe higjienën që ata duhet të ndjekin. Nuk kemi pasur raste të personave të cilët mund të kenë pasur komplikacione nga virusi, por pranë meje un kam edhe dytarin e DSHP-s në Gjirokastër, Arend Brahimi, i cili do të na flasë më thellësisht për masat të cilat janë marrë në pikë kufitare të KKV-s dhe do të procedohet në vijim, do të jetë kjo pikë kontrolli apo jo në pikë kufitare të KKV-s dhe pas largimit të koronavirusit. Përshëndetje. Në shia vendore, kërgjës e shumëtëson, Gjirokastër, ka marrë të gjitha masa në dëkërë në shërbim 24 orë në pikë në salimin kufitar të kamë. Shërbim e shikërë në 2 turne, 2 në vjetorëshë, përbër nga 2 persona, një mjek dhe një virus e pikër një rovë, dhe kryet në nëtorimi gjithë në karve cilët kalojnë në pikë në salimin kufitar të kamë. Në trasim e pikë në salimin kufitar të kamë, në anë e kufirit grek, nga pala grekja, nuk është marrë asë edhe një vëj masë, pasi nga monitorimi që kryet të gjithë personave se shteta zhëtuaj të cilë skutë në teritorin e Shqipëris, nuk i kanë daluar absolutisht asë edhe një rive, nuk i kanë pjetër për në temerari në ultimit të tërë. Përsa ju përket, po, përsa ju përket pasagjerve të cilët kalojnë atje, si bëhet kontrolli i tyre? Kontrolli i tyre është inspektor dhe shëndërtis. Alo, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Inspektor dhe shëndërtis kërë monitorim e të gjithë lëtarve që janë në internerar nga një vëndit. Inspektor dhe shëndërtis futën brënd. Alo, më dëgjoj. Ne ju dëgjojm shumë mirë, ju mund të vazhdoni të flisni, zoti Arjan, sepse linja është funksionon shumë mirë. Ju dëgjoheni shumë mirë. Inspektor të shëndetësisë kryo monitorimi dhe gjithë personat që ndodhen në autobus që vinë nga vendet të dyshuara që mund të kenë qenë me koronavirusin. Bëhet monitorimi i gjithë personave, vendoset matë temperatura, pyetën nëse kanë shenja klinike të ndryshme si temperaturë, dhimbje gjoksi, nëse kanë pasur mjedhje hundjesh, edhe raste të tjera.